Pra të tre precedentët kanë treguar që edhe pse lufta ka qenë masive, Perëndimi apo amerikanët nuk ja kanë dalë të shkojnë atje ku duan. Pra këto janë precedentet historike. Irani tolerant, jo. Jo, nuk është ashtu, nuk është ashtu, është Hashdëshabi, Irani është luan me katër pal skema, pra nuk është aq e lehtë situata. Pra rrethimi i Iranit në këtë moment është plani, goditja dhe moslënia e programit tipër thamor, tërheqja e Amerikës në luftë me Iranin që është synimi i Netanyahu-s dhe ngritja dhe promovimi i Netanyahu si heroi i madh i cili e shpëtoi Izraelin nga armiqtë e tij. Intereson Iranit një luftë e tillë e gjerë përfshira drejt për drejt e saj? Jo, përse nuk i intereson Iranit? Ka tre arsye kryesore, ndër më kryesore të cilave janë se arsyet janë të shumta. Një, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat po flasin me Iranin në këto momente nën tryez për të çuar përpara programin bërthamor dhe për të hapur një fazë të re të bashkëpunimit, nuk duan ta prishin këtë dhe amerikanët as iranianët nuk duan një luftë masive në lindjen e mesme, edhe pse amerikanët dhe iranianët e kanë deklaruar se janë kundër një përhapje të luftës masive dhe kanë shprehur shqetësim në rast se kjo do të ndodhë. E dyta, Irani ka frikë dhe ka hallë se mundet të ndizet fronti i brendshëm pasi ka pak kënaqësi të brendshme në popullat dhe ka mund të lindin revolta popullore kundër ajetullave dhe kundër këtij sistemi politik të Iranit pra, dhe kjo e bën Iranin që të mos shkojë në luftë të hapur, mos të jetë i gatshëm të shkojë, nuk do luftë masive sepse vet Irani është i përgatitur tashmë psikologjikisht që dhe vetë nga brenda mund të jetë komplet i dekonspiruar, sepse ju vra Hania, ju vra në tjerët, ju vra në liderët e Hezbollahve, ju vra Nasrallah në Beirut, ndërko që Le Parisien, francezia prestigjose, ka thënë që spiuni që njoftoi vrasjen e Nasrallahut, ka qenë iranian, nga se nuk ishte shërbëtor i Iranit, apo njeri i iranianve, por ai që ka treguar vendin e saktë të mbledhjes, ku është bërë takimi me Nasrallahun, që është e pa mundur të merret vesh, është mënyra se si kanë ata masat e sigurisë, është diçka për te të imaginatës, është e pa mundur të mërisësh. Pra që do të thotë është njëri i brëndshëm. Dhe ky lloj dekonspirimi që nis me vrasjen e shumë aktorëve brenda Iranit, me shpërthimin e pagerve, pagers, që ishte një skandal tjetër i madh, vrasja e reisit, presidentit i Iranit, e goditja e ambasadës, tregojnë, të gjitha janë tregues që Irani tashmë është i vetëdijshëm që ai është i infiltruar dhe është i dekonspiruar nga brenda. Dhe kjo mund shkaktoj frikë në Iran, që të jetë i gatshëm tashmë të hap luftë masive, përveç faktit që ka frikë dhe një revoltë në brendshme popullore, dhe faktit që është duke blerë kohë që mos të prishen bisedimet me amerikanët dhe janë shumë të interesuar që të mos vi Donald Trump dhe të vazhdoj Kamala Harris. Por, sa i bindet Hezbollah Iranit në këtë pikë? Kjo është një... Kjo është, falenderoj për pyetjen, sepse është pyetje inteligjente dhe shumë e rëndësishme në këtë moment. Hezbollahu a do t'i bindet me Iranit dhe a do të ruaj kursin apo violinën e Iranit në këtë moment? Kjo është pyetje e madhe. Duke patur parasysh rezultanten që është zëvëndësimi i Nasrullahut nga Hashim Safiuddin, që është djali i tij tezës, dhe njëri nga njerëzit më të fortë të Iranit brenda Hezbollahut, i cili ka qenë shefi apo kryeministri i Hezbollahut, apo shefi i financave, ka qenë njeriu i përgatitur për të gjitha financat. Në këtë moment, Hezbollahut, nga goditja që është bërë tek godina ku ka qenë Nasrullah, i cili ka qenë duke e zhvilluar mbledhjen në 30 metra nën tokë, kanë humbur shumë para gjithashtu. Janë goditur shuma të frikshme parash dhe shuma sasi të mëdha floriri. Që do të thotë, Hezbollahët në këtë moment janë në krizë pasi kanë dhe shpërngulje të 100.000, 150.000 banorve që janë prej pasusve... 200 kishtë arritur, si pas tyre. Edhe masit mbaroj me misionin, mund kënë shku 250. Që do të thotë, vetë Hezbollahu në këtë moment, Esmeralda, do tjetë përbal një krize, presioni të brëndshëm nga njerës të cilët duan ndim dhe mbështetje për ti. Dhe aji do të kërkoj para
dhe këtë mbështetje do ta kërkoj nga Irani. Irani do t'i përgjigjet Hezbollahve, do t'i përgjigjet duke i çuar para me avion, me tokë, me sepse Hezbollahët në këtë moment nuk kanë mundësi t'ia fikin telefonin pasuesve të tyre, të cilët po paguajnë faturat të mëdha lidhur me këtë. Dhe duke qenë që Hezbollahët në këtë moment kanë varësi të frikshme nga Irani, kanë varësi të frikshme, do të thotë që edhe ardhja e Safiuddinit në vend të Nasrallahut dhe nevoja momentale e ethshme e Hezbollahëve për të mbajtur vendin në këmbë, veten në këmbë dhe për të përthithur goditjen, do të kenë varësi nga të ardhat tarvërat monetare të Iranit, për rjedhoj Hezbollahët edhe në qofë se nuk duan, janë të detyruar të përgjigjen pulsit iranian të vendimarjes, lidhur me mënyrën se si do të zgjidhet çështja dhe me mënyrën dhe intensitetin me të cilin do të jetë hakmarja për goditjen e Nasrallahut. Por ne që Izraeli ka qenë i përgatitur për të sulmuar Hezbollah, sepse është një luftë e vazhdueshme që vazhdon, kjo është pak po e sigurt. Po a ka qenë Hezbollah i përgatitur se mund kishte një sulm të till nga ana e Izraelit, sepse duket sikur u shpërbë më një herë, pra nga ajo çfarë të paktën proklamohej Hezbollah i organizuar, i fuqishëm me armë edhe të shumë të sofistikuara, u duk sikur u shpërbë në 2-3 sulmet e para, ose më saktë që në momentin e shpërthimit të radiomjeseve, aty pastaj ata u filloi tronditja e madhe. Pyetja, a ishte i përgatitur? Po ishte i përgatitur, sepse Nasrallah prej 92-shit ka 33 vite që jeton bunker. Po në bunker këshu ja 20 metra poshtë tokës dhe nuk ka dalë një herë sipër. Pra, a ishin përgatitur? S'kam su nga Hitleri që s'ka bunker që të shpëton. Po janë hedhur me F-35 800 ton eksploziv mbi pallatin ku ka qenë mbledhja. 800 ton, 8000 kg eksploziv për të mbritur tek ai dhe të dhënat thonë që nuk është prishur trupi, por mund të jetë vdekur nga presioni i madh, nga goditja e madhe dhe nga mungesa oksigjenit. Pra, nuk kanë mbrit aq shpejt thellë kanë qenë. Kanë qenë të përgatitur? Po, kanë qenë të përgatitur, por jo në këtë mas. Dhe jo në këtë moment, dhe janë kapur të befasuar nga spionazhi i cili e ka ngrën dhe ka hyrë tek palca e Hezbollahëve dhe tek palca e të gjitha sistemeve të sigurisë nga Teherani në Beirut. Dhe kjo ka bërë që Hezbollah të kapen në befasi dhe të marrin një goditje jashtëzakonisht të fortë si kjo që është duke ndodhur. Për këtë arsye, dinamikat që do të prodhoj ky tërmet në lindjen e mesme janë të jashtëzakonshme, janë të mëdha. Transformime të frikshme do të ketë në Jordani, edhe Jordania është në syrin e ciklonit. Huthët janë në Jemen. A, në Jemen, po. Jordania ka halët të tjera brënda, Irani, është Turqia që donë rolin e saj, që përluan fort. Do dalim pak e Turqia, vetëm të kërkoj vetëm pak qaste, do a shkoj pak në